dasha kesisht kërkojnë të na vënë përballë popullit grek, me të cilit në fakt ne kemi trashëguar ndjenja miqësore. Ne nuk kemi ata që propagandojnë qarqet ekstremiste, andej dhe altopolantët këtej kufirit. Ne jemi shqiptarët më shumë të interesuar se kushdo për të patur fuqisë të mirë me Greqinë, për të jetuar secili në shtëpinë e vet dhe të gëzojnë të drejtat që u takojnë. Është në përgjegjësinë e shtetit grek të gjejë modalitetet e nevojshme që fëmijët tan mos i lëmë në armiqësi me njëri tjetrin, duke hedhur hapin e parë me heqjen e ligjit të luftës për të ikur përfundimisht këtij qendrimi armiqësor ekstrem dhe absurd ndaj popullit shqiptar.